Pas kritikave të fondit monetar ndërkombëtar, qeveria do të heqë dorë nga konvencionet me propozim të pakërkuar, një prej kauzave kryesore të opozitës kohë të fundit. Vetë kreu komisionit Erjon Braçe ka deklaruar se është kundër kësaj praktike, dhe edhe në shtator pritet që ligji për konvencionet të ndryshoj me qëllim anullimin e kësaj procedure, e cila nuk dihet se kur do të hyjë në fuqi. Për mua, konvenciona apo kontrata konvencionare me formën propozimi pakërkuar nuk duhet të ketë. Mbaron këtu. Kur të vijë ligji, Ministria e Ekonomisë dhe Financave ka marrë përsipër të hartojë ligjin e ri, po e diskuton draftin me palët respektive. Unë besoj që në shtator do të jetë në kuvend, dhe natyrisht gjithë secili nga ne ka gjithë të drejtën të bëjë propozimet e tij. Qeveritë në vitet e fundit kanë dhënë qindra konvencione me propozim të pakërkuar, si për shfrytëzim të pasurisë publike, ashtu edhe në shërbime, të cilat janë kaluar mes debatesh të forta politike. Së fundmi opozita ka mungul se qeveria i ka dhënë këto konvencione pagar, pikërisht për t'i dhuruar ato te klientët e saj. Forma oferte pakërkuar ka qenë në legjislacionin aktual të konvencioneve, si përjashtim nga rregulli. Tani është bërë rregull. Tani forma e ofertës së pakërkuar ekziston në çdo lloj shërbimi, në çdo lloj prokurimi që jep qeveria. Po është e vërtetë që ka qenë legjislacion, por ligje speciale, duke filluar që nga aeroporti i Vlorës, duke vazhduar me rrugën e Arbrit, duke vazhduar me portin e Karpenit dhe duke përfunduar me teatrin, që e shkelin ligjin e koncesioneve, sigurisht që tregojnë që më nuk ka respekt as për ligjin as për kushtetutën. Qofse do ekzistonte një minimum i respektimit të ligjit, sot të gjithë ato që sjellin këto ligje në parlament duhet ishin prapa dyerve të burgjeve. Po nuk është përjashtim nga rregulli kur janë mbi 319 kontrata. Mbi 319 kontrata sipas asaj forme. Sipas asaj forme, qytetarët shqiptar paguhen nga xhepi i tyre tarifa nga porti i Durrësit deri tek kolaudimi i automjeteve. Pikërisht, sepse nuk ka qenë përjashtim nga rregulli, po ka qenë rregull. Këto debate u bën në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, teksa Komisioni i Prokurimit Publik kërkoi një shtesë strukture për të përballuar fluksin e punëve, por buxheti i shtetit nuk ishte më lek për këtë vit.